Nga Bashkimi Demokratik për Integrim sot kanë akuzuar pushtetin se po keq përdor tragjedinë e Koçanit për të bërë përndjekje politike. Çdo ditë po rritet numri i ekspertëve, profesionistëve dhe qytetarëve që e shohin dhe e thonë qartë se çfarë po ndodh. Kjo është ndjekje politike, jo hetim, thon nga BDI-a. Çdo ditë po rritet numri i ekspertëve, profesionistëve dhe qytetarëve që e shohin dhe thonë qartë se çfarë po ndodh. Kjo është ndjekje politike, jo hetim. Në vend që të përballet me pyetjen se si objekti ka funksionuar për një vit të tërë me licencë të falsifikuar, i mbushur me të mitur, me piroteknik dhe pa leje, pushteti arreston një ish ministër i cili nuk ka pasur kompetenca prej kohësh, vetëm sepse nuk është i tyre. Në një shtet ku e gjithë shoqëria është në zi, kryeministri në skemë publike demonstron kërcënime vullgare, tërheqje përveshje dhe urdhëron arrestime para kamerave. Jo për të sjellë drejtësi, por për të fshehur të vërtetën. Jo për të ndihmuar hetimin mbi atë se kush e ka lejuar këtë situatë, por për të udhëhequr atë personalisht sipas linjës politike. Dhe gjithnjë më qartë, bëhet se në sipërfaqe të gjitha institucionet kanë heshtur për një vit të tërë, edhe pse e dinin se çfarë po ndodhte. Klubi ka qenë sinonim i një hapësire të mbrojtur për elitën politike dhe biznesit lokal. Kryetar komunash, inspektor, komandant dhe deputet, të gjithë kanë qenë aty, të gjithë e dinin dhe të gjithë kanë heshtur. Publiku me të drejtë kërkon përgjigje për pyetjet logjike. Kush e lejoi që klubi të funksionojë ilegalisht për një vit të tërë në çdo aspekt, me llogari të bllokuar, pa lëshuar kupon fiskal, i mbyllur apo jo nga administrata tatimore? Ende nuk është e qartë. Gjithsesi pas një leje të ligjshme, madje dhe me një licencë të skaduar dhe të falsifikuar. Kush për një vit të tërë nuk ka arritur të vërejë përdorimin e rregullt të mjeteve piroteknike, të cilat kanë qenë të dukshme në të gjitha rrjetet sociale. Dhe si është e mundur që askush nuk e ka parë madhësinë e ngjarjes fatale që jo vetëm qyteti, por i gjithë rajoni e dinte. Kush për një vit ka toleruar që objekti të mbushet mbi kapacitetin e lejuar, ashtu si natën fatale, madje dhe me fëmijë të mitur, duke i vënë drejt për drejt në rrezik qytetarët që kanë frekuentuar atë. Dhe në fund, a ka dikush në këtë qeveri minimumin e integritetit personal për të kërkuar ose për të dhënë përgjigje politike? A ka të paktën një prej tyre që kanë qenë në funksion për një vit me aq integritet? Ju mund të kërcënoni, por ne nuk do të heshtim. Do të bashkëpunojmë me çdo hetim objektiv dhe të pavarur. Nuk do të ndalemi së kërkuari përgjigje të qarta për pyetjet e dukshme dhe nuk do të heshtim përballë përndjekjes politike.